Zon. Că e și ea. Fanatie, shtoja, orra, mulla, darra, gjitha janë. Dhe si këto këtu dëmën, gjithë këmë si është rështenjës? Po, po, të në kemë dalë, janë gjitha tonë. Sa familje bani këtu ju? 4. 4 familje që merin me këto? Po, 4. Edhe ashavin e kam shumë cilësor. Vetë që 2 muaj jenë ati vjerë, në shqitje jemë, edhe janë shumë bereqetli, edhe janë biologika, pa përdorim një kur farë kemikale. Kanë një e kam ma shumë, kanë një e ma shumë. I pota 50 menjerë, ta kejtë bjenë është, i kanë pota. Javën e kalu me ishin ata prezente. Sa është mimi një? Unë është 10 euro, 2 kg vjenë. E këto, unë e këmë fillu se këmë punu edhe djetë në Zvicër të një profesor universitetit Zurijit me bioprodukte. 2500 pula, ke? Po, këtu. Ka një është këmë 3000, por në tardën shpeti kam e shku 5000 euro dhe këmë. Se ka munges një qka, edhe për ato që të ditë dani që të. Anin bramit i kime po këtë kushka, këtë kushka. E këtu o cilësia kja, unë për du marë kemë, për ta kishtë të të në kërë. Qmimi i masaneka, kvalitetit. Unë e kërë kja. Problemi, ku problemi ka botë? Qaj i kushka? E na e kemë, edhe ushqimin edhe ujë, e po. Êshtë qmim që s'ka qmim. Që ashtu bravo. Terenin e kumë vëqë e kumë gjithë ashtë. E mota ata, a besën. I kumë thonë drejtërisë, talbi ma. Nëse ju më prënëni si familje juaj, atëherë do të bashkëpunoj. Edhe më kanë fanë ndërruen, mas një vitin e ke prunë klientat më të pasur. E jam shumë i knashim. Plus restoranti Simfonisë. Ati e shkoj njës... Pa, di kam qenë. Njës ma të pasur, pa, edhe ai njeri më thot... Me produkte, me... Më zgabo qmimin ma të lije se dikun ma pru mu. Edhe sahet vjen këti rëzvan, krejt. Për profesora, për mjek, Spitalit Prishtines, ma shkut shqitja o e garantune. Pa. Se përthoj njës s'ka shqitja. Me datë me apat me qëndrushmëri. Se deri tani nuk kanë pas as datë prodhimit, as qëndrushmëris, as marë kushët e shita ku unë së bërdu. Asë kanë pasat kur gjë? Po, kur gjë. Edhe e kumë po, thashtë pëse sot më zvazhdoj une. A dhullu shqitjen për ponë vetëm vetë, nuk i distribuim, ja? Jo vetë, e furnizoj se tash Albin, Abin, Prizren, Fruktal, do restoranta privat të dhe shqitje, që sërë djekëm pas për një copa veç vez, edhe një 2-3 copa pulla, ato ka shumë përbjua. Por që një vit e gjësë që i prodhoj, ende nuk kam një telefonat reklamimi. Janë shumë të kënashëm, vetëm thërë ku mëna me gjithë, ku mëna shumë në afru, kam rast edhe këfori, për shumë ka telefonu, ku mëna me gjithë këtë logo me blejtë, se dhe ta i fornizoj një pjesë, edhe në disa ambasada.
Deri ta se shoqi tregu të më kërku mjaftë, vetëm ku është me rritë. Nësi, domthonë Prizreni është destinacion kryesor, a? Prizreni, ja Prishtina. Prishtina. Alpi i Madh në Veternik. Ajo shitore është sukur mbi disë Curicës. Domethënë veza e Kosovës, sa kushton jo kjo tjetër, normale? Ato tjera si vjet për fat keq kanë qenë shumë lirë, një vezë ka kushtuar, për shembull. Kjo domun tamam. Jo. 80 cent. 80 cent, ti jeshe 2.80. Po. Edhe 4 ek. O, shumë. Edhe 5 euro dhe 6 euro. Turki ka pas vjedimni 6 euro 9 centi ka shqit një. 2500. 2500. Po, po, aty si dhe gjithë mesatarë. Po, sa, e sa shek në muaj? 75% prodhimit. Muni me shqiqu edhe ju në tregun Kosovar, janë të importu pullat prej Italie, prej Turqie, prej vendën ndryshma. Delegacionë dhe prej jush atje, ka qenë dekoni në rështetë, Gjeronë, Zarenës, dekoni, Moskë. Edhe tash qysh me shku këtu poshtë, për çka? Këtu vendosën mollat për shemën, këtë makinë, këtu. Mjërë mekanikë janë, jo automatike. Kjo biologjikë. Sok i molla biologjikë. Se kemë pëmë shumë, ma vërën të t'ishini edhe ju, edhe ku marë të punoj me natyrën edhe t'i përdoj që të produkte se këto janë ma cilësore. Zvicra më burën me produkte talpeve, pra ato dhe firma janë me thirë talpa. Tregu në Kosovë është t'i zbrast. Këtë gjonat që nuk janë kualitative janë të importu prej vendën ndryshme. Ta shi t'bëj një pyti unë ty, dëmën, cila që arsye që t'prurit i këtu, dëmën? Ja kam bërë diçka dheut baj për dheun, kur statistika e qëmoj si ushqim maj përpërushëm i njeriut janë vezë, valë diçka duhet baj edhe për dheun të. Në Zvizë, qa punë e ke bërë? Unë 10 vjetë kom përnu të profesorin në Universitetit Curijit me bioprodukte. Bioprodukte. Prej qumshtit, vezë, edhe salata ndryshme. Edhe the dhe ashtë i të bi Zurijun këtu? Po. Bravo. Bravo. Po vishë dërëdhua jo. Kush për dhe Falemderit. Që kjo orë o rekord, mund thamë edhe më të marrë një Kosovë. Pa. Kjo. E kështë gjishton? E këto të jeshtë në të bunë. Pa, dhe të marrë një. Kini me e një. Iga e kam. Po, po. Gjithat mirë, respekt, miru pashmë, shnet, gjithë mirë shnet. Pshqim, e të hapish një menës të vogël bio, edhe bëjnë dhe shëtitje njërën. Që? Oh. Ideja kësaj se... Po me vlazin, që ati vlafto që kjo manë pushti, kjo manë tepre, ja? Ta shiko. Edhe... Qute ashti, merë një mon, merë një vec, merë një kur, merë një diqa. Këto thjerën bosko, zvita, e pitet, bravo, këto, me këto me setën e bardhe kje. Pa. A jonë specialist, thjerën e badardhe, ku ta dirë, bilin pshat i e thujë. Kjo njeri thjerën e badardhe, kënë gjithë e me rrëve. Këtë qërë këtë për jetë për shumë poshtë, ta është kumarë, du me bon, një makinë. Këtë vetë një jemë kabinë, sa që të nëjë. Se kena di që kena këtë përmija. Për bjesh, kineve nga qënë jashtë molit. Apo utonë kjo është. A Zvicra mburët me bjesh, a të na e kundë. E në qytetë, kam i përngu komunikacionit, ushqimin e shë bëgët mëllinjve i qojnë, a këtu më konë ushqiet me lula, edhe qumshtë jo cilësore. Edhe une garantoj që litrën e qumshtit njerë e shesë, e jo 20 cent. Bravo. Se... Kafshet, në qytet për shemëll, njës nuk ka nuj mund ngot, dërsa kafsh. Ku furnizot qyteti me kafsh, me blektori. Qiro si ka bërujtit, pëm për pëm. Na kem të radit që ata prind nuk në kanon kur ujnë dëtër në kafsh me pi. Mënësia është minë 1020 metra. Sa molë ke? Sa me thonë, këto dhe trupa mundohë. Veqel, që e kazim. Veqel i bom, këmën e gen gojtë. Da e dikë më starojmë edhe të njërë të më shkupë.
E do vi njerëz po më thonë, çfarë bësh një linjë për mollën? Hajde do vi unë 40 moll, 50 moll, 100 moll, domun e kam. Ajo molla siç bëhet aty ajo është ka marrëveshje për shitje. Edhe ti s'e rregullon. Na po çdo gjë për këtë çfarë? Faleminderit. Katër shtëpia ton verën që tu këna morë. Që? Për pos? Qaqë shumë që i bon, ata? Që edhe këto mullat, që për shumë që duke? Asëllë, zgudzëm një rani që. Që? Ton verën jina ushqyme këtu, edhe sot që? Kovje. Ka qenë që ku shkru në bilik të unë laborator të Austrijis, që ku shkru, ka thole dhe të një që të gënë me të tjetë si si në bjesë. Jo, duke shumë. Jo, po, të shumë, në shumë. Po në në gomë me të. Jo. Që të që të që të rënë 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 që të Вера, смотри, я сегодня фотографу, что?